Policia e Shkodrës ka zbardhur ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e të premtes në fshatin e Renza, bushatit të bashkisë Vaudejës. Policia ka shpallur në kërkim dy vëllezër me mbiemrin Prendi dhe një tjetër person si autor të dyshuar të ngjarjes, banues në fshatin Renza. Mendohet se njëri prej tyre ka qelluar nga një motor me Kalashnikov në drejtim të mjetit të blinduar tip Audi, ndërsa të tjerët kanë qenë në një mjet tip BMW që është sekuestruar nga policia. Edhe kjo makinë është dëmtuar nga plumbat duke ngritur dyshime se ka patur shkëmbim zjarri. Ende është e paqartë se kush janë persona që ndodheshin në mjetin e blinduar, të cilët pasi janë gjendur përballë kësaj prite, dyshohet se janë kundërpërgjigjur. Policia ka ushtruar kontroll në banesën e vëllezërve Prendi, por nuk i ka gjetur. Automjeti tip Audi që u qellua ka qenë në ecje sipër dhe dyshohet se persona që ndodheshin brenda po shkonin tek vëllezërit Prendi për një konflikt të dyshuar mes tyre, por janë pritur me armë zjarri. Personat e ndodhur në automjetin tip Audi dyshohet se janë larguar me një makinë tjetër e cila ishte në mbështetjet e tyre. Shërbimet e komisariatit të policisë Vaudejës dhe policia e Shkodrës janë duke vijuar punën për zbardhjen e plotë të ngjarjes.